Pashethemet për prezantimin e Dancing with the Stars nga Bora nisën që në qershor, kur vetë programi u ideua. Më pas rezultoi të ishin të vërteta ajo fjalë boshe. Donaldi, për të mos e ndarë çiftin, u mësua se do të ishte në Gold Room për të mbështetur Borën në bashk prezantim. E me që jemi në kohë moderne, nëse publiku i do bashk dy njerëz, produksioni i bën bashk me pahir. Për sa i përket pjesëmarrësve, përveç atyre që kemi përmendur më herët, do të jetë edhe Romeo, që duket se ka nisur t'i bëjë të gjitha. Nga kloun në një spektakël humori, këngëtar, sherranjos, se i është fiksuar që është shumë i fortë dhe tani edhe balerin. Por talentin më të madh ka lidhjen me vajzat dhe gratë duhura. Lidhja me Jonida Malishin e bëri të njohur më pas fati i keq i trokiti Aleksia Peleshit dhe tani pretendon të jetë dhëndër në Top Media, fal lidhjes me Lori Hoxhën. E me që është Romi, dora vet, pjesëmarrës në konkursin e vallëzimit, besoj nuk ka nevojë të pyesni se kush do e fitoj garën. Kaq për sot me Romin që i bën të gjitha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.